Ndjekur historik, premier absolute, vetëm në Klan Plus, ora 20. Prej ditës së hënë, në kuadër të digitalizimit të transmetimeve televizive, platforma TV Klan ka ndryshuar transmetimin digital në Gjirokaster nga DVB-T në sistemin DVB-T2. Ky transmetim bëhet nga stacioni ynë në kodrën Asim Zenel, në të njëjtin drejtim antene nga ku kemi transmetuar prej vitesh edhe në sistemin DVB-T dhe në analog. Për marrjen e sinjalit të ri DVB-T2, të gjithë banorët e Gjirokastrës dhe rrethinave të saj duhet të bëjnë kërkim automatik tek televizorët e tyre, të cilët kanë akses për marrjen e sinjaleve digjitale. Gjithashtu, edhe të gjithë familjet që disponojnë dekodera digjital toksor për marrjen e sinjaleve televizive të çdo modeli apo kompanie qofshin, duhet të bëjnë kërkim automatik në dekoderin e tyre, me qëllim regjistrimin e kanaleve të reja të platformës digjitale toksore të TV Klan. Për të gjithë banorët e kësaj zone, krahas sinjalit të ri DVB-T2 do të vazhdojnë edhe transmetimet analoge të TV Klan. Gjithashtu, njoftojmë të gjithë banorët e Shkodrës dhe rrethinave që marrin sinjal nga stacioni ynë në malin e Taraboshit, se ditën e hënë, datë 16 shtator, do të ndryshojë transmetimi digjital edhe në këtë stacion. Pra, pas kësaj date, edhe në Shkodër do të fiket transmetimi DVB-T dhe do të ndizet transmetimi në DVB-T2. Të gjithë banorët e kësaj zone që kanë televizor prodhim i viteve të fundit ose dekodera DVB-T2, të hënën në mbrëmje duhet të bëjnë kërkim automatik në këto pajisje, me qëllim regjistrimin e kanaleve të reja të platformës digjitale të TV Klan. Kanalet e platformës digjitale toksore të TV Klan mund të merren pa patur nevojën e dekoderave, nëse ju dispononi një televizor prodhimi viteve të fundit ose me dekoder DVB-T2 pa asnjë pagesë shtesë. Platforma digjitale e TV Klan, platforma më e madhe private në Shqipëri që kryen transmetime televizive pa pagesë.